Rikthehemi në ditar, do të flasim edhe për një tjetër çështje. Kristian Mickovski, kryeministri i zgjedhur i votuar i Maqedonisë së Veriut, kryetari i VMRO DPMNE-s, mori një ditë më parë mandatin për të formuar qeverinë e re. Ka kohë 20 ditë nga ai moment, megjithatë numrat i ka patur, ndonsa ka patur diskutime edhe gjatë mbrëmjes së djeshme, edhe me shqiptarët që pritet të jenë pjesë e qeverisë së re. Flasim për koalicionin Vlen, edhe pse duket sikur të gjitha detajet janë kopsitur, edhe ministritë dhe ndarja mes tyre, megjithatë çfarë e pret Maqedoninë e Re në ndrejtimin e qeverisë nga Kristian Mickovskin, dhe sot një diskutim me Fatomir Selin, ligjërues në Universitetin e Tetovës. Si e sheh ai qeverinë e re në përbërje të cilës do të jenë edhe shqiptarët? Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në CNN. Përshëndetje, mirë se u gjej, kënaqësi është edhe imja. Zoti Murseli, besoj se nuk do t'i marrë 20 ditë kohë Mickovski për të bërë publike qeverinë e re. Ne tashmë një ide përveç kryetarit të parlamentit e kemi edhe për ata që do të jenë pjesë e kësaj qeverie, apo jo? Po, si duket edhe më parë, do të thotë është formuar qeveria, edhe gjatë zgjedhjeve, do me thonë, kreu i VMRO-s DPMNE-s dhe tani mandatari i ri për qeverinë, Kristian Mickovski, ka thënë disa herë që në qeverisjen e ardhshme do të thotë do ta preferonte Vlenin, edhe pasi që edhe i përmbushin numrat për qeverisje, atëherë tashmë është i qartë se, do me thonë, partia Vlen ose koalicioni Vlen, i cili është i përbërë prej disa partive politike shqiptare, do të jetë pjesë e qeverisë së bashku me VMRO DPMNE dhe me një parti tjetër maqedonase e cila quhet ZNAM. Megjithatë nuk duket i dorëzuar zoti Ahmeti edhe koalicioni tjetër i shqiptarëve. Çfarë parashikohet që të bëjnë zoti Murseli, dhe pse detyrim kushtetues që pjesë e koalicionit bashkëqeverisës të bëhet partia që fiton? Nuk ka apo jo? Jo, nuk ka një detyrim kushtetues. Në fakt, do të thënë, këtu thirret në legitimitetin e votës shqiptare. Pra, partia Bashkimi Demokratik për Integrim, ose thënë ndryshe koalicioni Fronti Evropian, sepse edhe aty janë disa parti politike në bashkë me Bashkimin Demokratik për Integrim, si më e madhja, si që dini, kërkon që të respektohet legitimiteti i votës shqiptare. Në fakt, diçka që nuk është e shkruar, por ka qenë e zbatuar vite me radhë. Në fakt, Fronti Evropian tashmë ka 18 mandate deputetësh, ndërsa Vleni në anën tjetër ka 14 mandate deputetësh. Kjo është, do të thotë, një politike radhës e cila në pret vendin Republikën e Maqedonisë së Veriut, kur flitet për, mendoj, legitimitetin e votës shqiptare. Mendoj që Bashkimi Demokratik për Integrim ka pasur një rënje drastike këto zgjedhje dhe duhet të analizoj mirë rezultatet post-zgjedhore, të cilat vijnë si pasoj e shumë faktorve. Njëri prej faktorve, dhe thënë, mund të jetë reaktivizimi i, do të thoja, figurave të vjetra të Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilat kanë pasur rastin që disa herë me radhë të udhëheqin me resort të caktuar, ministrit të caktuar e kështu me radhë. Tjetra, do me thënë, është lufta kundër krimit dhe korupcionit që ka qenë kryetem edhe e VMRO DPMNE-s, por edhe e koalicionit Vlen, koalicionit shqiptar. Nga ana tjetër, mendoj unë që edhe koalicionit Vlen, do me thënë, ka disa paqarsi brenda vetës. Në fakt, paqarsit konsistojnë në një koalicion i cili më duket i panatyrshëm dhe pa një esencë brenda tyre, në pikpamje të thellë, të them, ideologjike. Dhe e dyta, do të thotë, është koalicioni Vlen ka hyrë në qeveri vetëm për të luftuar krimin dhe korrupsionin, dhe siç kanë thënë, krimin dhe korrupsionin do të luftojnë me figura të reja, të cilat nuk e kemi parë në politikë këtu në Maqedoninë e Veriut, por unë do të thotë dyshojnë atë, sepse edhe vetë, do me thënë, ato negociatat për qeverinë, do me thënë, konkretisht i bën një ish minister i cili kishte rastin të jetë edhe ai minister për administratë dhe informatikë këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe që
në drejtimin e tij mendoj që nuk pati ndonjë gjë për t'u lëvdruar ose nuk pati ndonjë rezultat konkret. Kështu që në qoftë se flasim për legitimitetin e votës shqiptare, unë do ta cilësoja se legitimitet do të thënë nga populli shqiptar këtu është treguar mjaft do të thotë mjaft skeptik ndaj të dyja bloqeve, sepse një pjesë e madhe e popullit shqiptar as edhe nuk kanë votuar fare. E dyta, legitimiteti në baza të them shkencore mungon tek të dyja bloqet e partive, sepse realisht thënë, po ta marrim ideologjikisht, politikisht, të dyja bloqet nuk kanë premtuar diçka të mirë për shqiptarët. Diçka politike, diçka ideologjike. Bloku i parë premtoi integrimin në Bashkimin Evropian, pra Fronti Evropian. Bloku i dytë luftën kundër korrupsionit, të cilat, nëse, domethënë, i mendojmë qartë dhe shohim se të dyja këto nuk varen pra nga bloqet shqiptare, por varen nga mandatari zoti Mickovski. Dakor, do t'i pyes pas pak edhe për rolin e shqiptarëve në qeveri në raport me Maqedoni Bullgari, Maqedoni Greqi, Maqedoni Shqipëri, pse jo, dhe Maqedoni Kosovë. Por, fillimisht duket si kur Krisa Mickovski ka nisur një grindje të parë në distancë, se thotë që unë akoma nuk jam brënda institucioneve dhe nuk e di se çfarë vendimi do të marrë dhe si do të veprojë. Megjithatë, me një herë ka kundërshtuar marveshën e Prespës, për të mos thënë kundërshtuar, duke theksuar edhe një ditë më parë, tek sa mori mandatin, se unë do të respektoj marveshjet, por vëndit tim do t'i drejtohem si dua, dhe unë dua që t'i drejtohem Maqedoni. Dje, ka thëmë pashtu se fokusi do të vendoset në analizë më të thellë në atë se çfarë Greqia nga ana e saj ka përmbushur nga marveshja e Prespës, por shkon më tej duke thënë, dhe këtë dua ta veqoj, do të ndërmarim aktivitet diplomatik që të argumentojmë dhe mbrojmë pozicionet tona lidhur me marveshjen e Prespës, duke thënë se nuk do të bëjnë politik ofensive dhe provokuese. Tani, deri tani, Mickovski ka provokuar. Shive, mund të merret një provokim, edhe pse provokime shumë më të mëdha të këtilla ka pas gjatë fushatës para elektorale. Normalisht, ne duhet të dim që fushata para elektorale është e mbushur me provokime të këtilla. Unë mendoj, sepse nga njëra anë LSDM-ja, partia e Zoran Zaevit, pra me ndryshimin, kompromisin që bëri me emrin, me Republikën e Greqisë, humbi shumë në elektoratin Maqedonas, dhe këtë ndryshim të emrit e shfrytëzoi VMRO DPMN-ja duke e rikthyer pak dozën e nacionalizmit dhe duke thënë që në kampanjë para elektorale se ne nuk do të pranojmë marrëveshjen e Prespës, nuk do të fillojmë negociatat me Bullgarinë për ndërfutjen e popullit bullgar në kushtetutë, që është kur gjithashtu si që kemi diskutuar për integrim në Bashkimin Evropian, por mendoj që kohëve të fundit, si që edhe mund të shihet në opinion, sidomos edhe pas marrjes së mandatit, janë edhe vetë Mickovski, por edhe kryetarja e zgjedhur, do me thënë, e shtetit. Presidentja Davkova. Davkova, po, kanë zbutur, do të thotë, janë balafaquar me realitetin të cilit nuk mund të iket. Sepse kanë thënë që jo më lartë se dje në një komunikat për media, dhe thënë Mickovski tha që ne marveshja e Prespës është më e shkruar dhe ne nuk kemi çfarë ndërhyjmë aty, përsëri nuk lëshon pena atë që quhet, që ai e quan të drejtë personale, për shembull për ta quajtur Maqedoninë e Veriut si Maqedoni, ashtu siç do të dëshironte ai ose ndonjush tjetër, por në këtë rast ai është zyrtar, është kryeministër i vendit. Unë mendoj që kjo çështje është e konsumuar, kjo çështje është mjaft e ditur dhe kjo çështje është mjaft e qartë, vetëm se bëhet një ofendim elektoral, ofendim edhe i masës së gjerë publike, sepse nuk ka asnjë shans që
do të thonë marrveshja e Prespës të rikthehemi përsëri në atë, do të thonë ato gjëra janë të mbaruar, por mendoj që para vetes VMRO DPM Neja dhe Mickovski e ka edhe sfidën me Bullgarinë, që mendoj që edhe ajo do të zgjidhet shumë shpejt, sepse siç kemi thënë ne, Maqedonia e Veriut, do të thonë varet shumë nga Bashkimi Evropian. Në fakt Bashkimi Evropian është i pranishëm në çdo pore të jetës dhe institucioneve të Maqedonisë së Veriut. Një përvojë të parë të pakëndshme ka quajtur Mitsotakis atë që mund të ndodhë në fillim të korrikut, kur bashkë me homologun e tij, nëse do të jetë betuar deri atëherë, zotin Mickovski do të atakojnë në samitin e NATO-s, do të jetë një përvojë e parë e pakëndshme nëse nuk do të gjejmë gjuhën e përbashkët për të folur për marrveshjen e Prespës. Mendoni që do të ketë një tërheqje të Mickovskit, se nuk mund ta nisë drejtimin e qeverisë me një sfidë të tillë, se vazhdimisht thotë që do të përmbahem erga omnes për emrin. Çfarë do thotë erga omnes? Sigurisht që do të ketë një tërheqje dhe tashmë edhe Mickovski ka pranuar edhe dokumentacionin, të themi, Maqedonia e Veriut, edhe të gjithë, do me thënë, procedura tjera dhe të gjithë ministrit janë ministrit të Maqedonisë së Veriut. Pra kjo çështje është e konsumuar, do të ketë një tërheqje. Ai mendon që personalisht ai mund ta përdor emrin e shtetit si të doj ai. Por kjo, edhe kjo është çështje, domethënë që dal nga dal dhe jo në mënyrë drastike, domethënë ti kundërvihet atij retorikës së tij para elektorale që asnjësi, domethënë nuk e pranonte marrveshjen e Prespës në retorikën para elektorale. Mendoj që domethënë samiti i NATO-s ku do të takohen dy kryeministrat do të jetë një samit ku do të qartësohen të gjitha gjërat dhe ku Maqedonia, domethënë, do të vazhdoj rrugën e saj evropiane. Ka paralajmëruar edhe se do dërgoj një notë proteste në Athinë. Mund të ndodhë dhe më pas, mund kemi ne një reagim të Mitsotakis edhe duke bllokuar Maqedoninë e Veriut dhe rrugën e saj integruese, pra duke përdorur veton? Shife, Maqedonia e Veriut nuk përbohet vetëm nga dëshirat e Mickovskit. A i do drejtoj qeverinë? Ka shumicën? Ashtu, nuk përbohet vetëm nga Maqedonasit. Një pjesë e madhe e popullsisë Maqedonisë e Veriut janë shqiptarë. Dhe në qofë se, dhe thënë, shqiptarët asnjëherë nuk kanë ndetur indiferent ndaj integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe në qofë se do të ndodhë parimisht, dhe thënë, tashmë në konspiracion, sepse unë mendoj se nuk do të ndodhë një gjeti. Sepse s'ka pse t'i dërgojnë notë proteste Maqedonia Greqisë. Sepse ajo është një çështje tashmë e mbyllur, por në qofë se ndodhë ajo, sigurisht që populli shqiptar këtu, të gjitha partit nuk do të rinë indiferent, pa marë parasysh a janë në pushtet, a janë në opozit. Dhe mos indiferenca ndaj kësaj çështje ka shoqëruar gjithë shqiptarët, të cilët mbi kurrizin e shqiptarëve kanë ecur shumë procese integruese në bashkim. Dhe thënë të drejtën, do të thënë, as edhe ndryshimi i emrit të Maqedonisë së Veriut, as edhe kompromisi me Bullgarinë, pra nuk prek qenjen shqiptare. Ato prekin më shumë maqedonasit. Ndryshimi i emrit të Maqedonisë apo edhe si thuhet në tek kombi Maqedonas me Bullgarinë, humbja apo zbehja e identitetit Maqedonas. Pra këto janë çështje të cilat janë mjaft serioze dhe zoti Mickovski duhet të kuptojë dhe ta di që shqiptarët asnjëherë nuk do të rinë indiferent ndaj deklaratave apo edhe më keq ndaj veprimeve të këtilla, të cilat unë do të quaja ekstrem të gabuara. Ndoshta Mickovski ka të drejtë, Mitsotakis mund ta përdorë edhe për zgjedhje, sa ku e quan histeri parazgjedhore. Atje jemi edhe në kampanjë parazgjedhore, normalisht se çdo praktik politike që bëhet mund të përdoret edhe atje. Në më thënë, kjo është e ditur. Është përdorur edhe këtu, përdoret edhe atje. Zotë Mërseli, çfarë roli, se këtu doja të vija më pas, çfarë roli mund të kenë shqiptarët në qeveri, me jo pak poste, në këto sfidat paktën për integrimin që Maqedonia e Veriut ka për para në raport me Bullgarinë, Greqinë, por edhe me Shqipërinë dhe Kosovën? Faktori shqiptar është shumë i rëndësishëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe unë këtu doja të dilja dhe gjithë esenca jonë edhe e komunikimeve këshu, në qëfë se vëreni ka qenë më shumë të faktori shqiptar, sepse i përkasim ne kombit shqiptar, dhe normalisht më shumë, dhe me thënë, kemi dëshirë të flasim për këtë, për atë që ne e dim dhe për atë që ne e shohim. Dhe me thënë, si shtam edhe më parë, pjesa elektorale, pra opinioni publik shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, janë shumë indiferent ndaj politikës.
Kjo sepse politika gjatë vite këtu nuk ka ofruar diçka konkrete për popullin shqiptar. Do thotë konkrete nuk do të hyja unë në udhëheqjen e institucioneve, në menaxhimin e institucioneve, por kur flas për gjëra konkrete, flas për gjëra politike, ideologjike, flas për përfshirjen e shqiptarëve në kushtetutën e vendit apo për tendencën, domethënë, e gjithkohshme të shqiptarëve për barabarësi etnike me popullin tjetër, shumicë maqedonasit. Tani është një çështje që do të thoja është mjaft e komplikuar këtu në Maqedoninë e Veriut, prandaj do duhet kyçje e shumë ekspertëve në udhëheqje, domethënë, të politikës, jo të institucioneve, se tani nuk do merremi se sa rrugë ka asfaltuar për shembull Ministria e Transportit apo etj., por jemi në një fazë të hapjes së kushtetutës. Dhe kur e dim se kushtetuta hapet rrallë herë në shtete, atëherë shqiptarët këtu duhet të kërkojnë, domethënë, edhe përfshirjen e shqiptarëve në kushtetutë si popull konstituiv, shtet formues i barabartë në çdo aspekt me popullin Maqedonas. E para, e dyta, kur themi për barabarësi, pra shqiptarët nuk duhet të konsiderohen si tani që konsiderohen një pjesë e popullit shqiptar, quhemi në kushtetutë, apo gjuha shqipe quhet me nocionin 20%. Këto dhe shumë çështje tjera, të cilat shumë të rëndësishme janë decentralizimi fiskal, që do të thotë e gjithë paraja e cila mblidhet nga komunat të shfryzohet për komunat nga të cilat ajo para mblidhet, dhe ne është një shifër sekrete këtu në Maqedoninë e Veriut se sa para mbledh secila komunë. Kur e dim ne që komunat të cilat janë të banuara më shumë me shqiptar kontribuojnë më shumë edhe nga remitencat që quhen, se ne e kemi të zhvilluar shqiptarët këtu, do me thënë, migracionin, kemi kompani, pjesa perëndimore shqiptare është mjaft e zhvilluar e kështu me radhë. Përse ne si shqiptarë, për shembull, të kërkojmë pastaj mjete nga buxheti i shtetit, nga shkupi? Përse ne si shqiptarë të kërkojmë të shërohemi, për shembull, në spitalin shtetëror të shkupit? Përse ne si shqiptarë të kërkojmë të na ndërtohen rrugë, të kërkojmë plane urbanistike e kështu me radhë në nivel qendror? Përse nuk bëhet ky lloj decentralizimi i cili ka filluar të them që 15 vite ose edhe më herët? Do të thotë, këto janë çështje kruciale me të cilat duhet të merremi, të merret politika me vendosshmëri, politika shqiptare në drejtim të përmirësimit të çështjes shqiptare ose në drejtim të tregimit të një realiteti i cili është këtu. Ne nuk kërkojmë gjë tjetër pos të vjetë në pa, dhe me thonë, politik, realiteti etnik në këtë vend. E qartë, do të shohim se çfarë do të bëjnë shqiptarët që do të jenë pjesë të qeverisë, duke nisur nga zoti Gashi si kryeparlamentar. Zoti Murseli, ju falenderoj shumë dhe shpresoj të ridakohemi përsëri se zhvillimet nga shkupi zyrtar nuk do të mungojnë. Faleminderit shumë, si gjithë është një kënaqësi e madhe. Faleminderit.